Trënditse, burri vret me thikë 8 fëmijë në ditën e parë të shkollës. Një burri armatosur me thikë ka kryer një masakër të rënd në një shkollë fillore në Kinë. 40 vjeçari mbi emri të cilit është Ju e ka kryer sulmin në shkollë rreth orës 8 të mëngjesit në provincën Hubei, ka thënë policia në një deklaratë. Përveç fëmijëve të vrarë, dy të tjerë u plagosën, ka deklaruar policia. Emrat e fëmijëve që janë vrarë në këtë sulm të tmerrshëm nuk janë bërë me dije. I dyshuari u arrestua menjëherë kurse motivi ende nuk dihet.